Hoqë për shkrim tek pyetja e nxehta për seri, a? Po. A do të arrim të shpëtojmë edhe kësaj herë dhe a do të na shpëtoj Zoti? Dhe a do të dullin gjitha këtu që i folim pak ma herët? Apo në fakt vetë për i lenë, dhe me thonë Zoti, apo Allahu për i lenë që këta shpesherë që këta përbëjmë pregaditin për ordin e dizonit? Nuk ka dyshim se besimi ndërtohet në binjohjen e gjithësisë në rëndë partë. Dhe Zoti në fillim, kur na flet për këtë gjithësi, na flet në kalim, thi, se prej çkajt është kriju. Është një prej ajeteve ku Zoti në surën Enbiya thotë se tokat edhe qielli, qiejt edhe toka kanë qenë bashkë, pastaj domethënë kanë ndodhur një farë përcitje. Pastaj Zoti në disa ajete tjera na thotë se këtë gjithësi e kanë kriju për mrekulli. Pastaj në disa ajete tjera na tregon Zoti i Madh se këtë gjithësi e kanë kriju në shërbim të njerëzit. Pastaj në disa ajete tjera na tregon Zoti i Madh se këtë gjithësi e kanë kriju për të udhëzuar njeriu në drejt krijuesit, për të njohur Zotin e Madh, sepse vetëm sqenia që i dhon intelekti dhe mendja për të dalluar të bardhën nga zeza, për të dalluar të mirën nga e keqja, për të logjikuar dhe për të figjeruar është i vetmi njeriu. Pastaj Zoti i Madh thotë e kam krijuar këtë gjithësi që njeriu të jetë falendërues dhe mirënjohës. Dhe në fund Zoti thotë këtë gjithësi që e kam kriju, një ditë do të shkatrohet. Në kullu men aleja fan, u ajep ka vëgjhu rabbi ke dhul gjelari u likram. Gjdo fillim e ka fundin e vetë, i vetëmi që nuk ka fillim dhe mbarim është i vetëmi Zoti i Madh. Kjo gjithësi një ditë do të shkatrohet, do të merë fund, gjdo sen do të merë fund përveç Zotit Madh. Feja dhe Islami gjithmonë na udhëzon në kohën në të cilën na jetojmë, dhe na mëson se si të jemi të vetëdijshëm me situata që mund me na ndodhë, të mos hutohemi, dhe tjetra, Zoti na paralajmëron se do të vjen fundi. Mirë po, ajo që na e dim me bindje të thellë, që nuk do të vjen fundi para se të vjen stabiliteti. Nuk do të vjen fundi para se të vjen drejtësia e plotë. Nuk do të vjen fundi para se njeriu ta shijon lirinë. Nuk do të vjen fundi para se njeriu t'i gëzon të mirat e Zotit, ashtu sikur Zoti kërkon prej njeriu. Dhe kjo do të ndodhet para ardhjes së Dejxhalit. Pikërisht ashtu sikur se na mëson profeti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo do të ndodhet kur do të vjen Mehdiu alaihi salam, në një trazir që do të ndodhet para ardhjes së Mehdiut, konkretisht në këtë kohë do të zbret edhe Isa alaihi salam, dhe në këtë kohë do të vjen edhe Dejxhali. Dhe më thonë, tre figura të rëndësishme do të ndodhin për një kohë dhe kjo është ajo etapa e fundit që njerëzimi do të shijon gjithë të mirë, do të shijon drejtsin, do të shijon rehatin, qetsin, komoditetin, barazin, lirin dhe gjithë gjatë që Zotë e ka kriju për njerëzimin. Dhe pas kësaj etapa dhe pas kësaj periude, vetëm se vinë ato shenjat e mdoja për cilët në ka të regu për nga mberi sallallahu alaihi wasallam. Du më ndalu shkur tek një video jutja që e ku poni në YouTube, një ndër shenja të kiamit, ke thonë edhe që është respektimi i gruas më shumë se për nomën. A është e vërtet? Po, këto janë shenjat vogla, se zakonisht dhe më thonë, kur për nga mberi se më fletë për shenjat e ditës kiamitit, dhe më thonë, nda në dy kategori. Janë shenjat e vogla që janë shumë, shenjat të cilët na i përjetojmë edhe tash, por shenjat e mdoj janë 10 që i ka përmen për nga mbesën. Shenjat e kiametit dvogla nuk janë vetëm ato negative, por edhe shenjat e mdojat kiametit nuk janë vetëm ato negative. Por shenjë, zbritja Isa a.s. nuk është shenjë e keqë, nuk është fenomen i keqë. Ardhja e Mehdiut a.s. që do të vjen me stabilitet dhe do të regulon sistemin njerëzor në basturnave të Zotit, nuk është shenjë e keqë, është shenjë e mirë. Mirë po, edhe shenjat e vogla që do të vinë para shenjave të mdoja, është pikrisht kjo që e përmende dhe që e kemi përmende ligjerata tona, ku thot për nga mberi al-Islam, që do të vjen një kohë, do të vjen një zaman, që njeriu do të jetë më shumë respektus ndaj gruës e vetë, se sa ndaj nonës, edhe pse na e dim se femra është një qenje që Zoti e ka kriju, ndaj të cilës na duhet të kemi respekt edhe qantë. Islami na mëson dhe na urdhnon që femra është një robresh e Zotit
që është nën që duhet të jetë nën kujdesin e burrit. Jo rastësisht Zoti në surën në Kur'an e ka përmend një kapitull dhe ka martuar me emrin Nisa. Jo rastësisht Zoti e përmend edhe Marijemën, domethënë nënën e Isa alayhis salam, dhe përmend sekuenca domethënë të veçanta me Marijemën dhe me gratë tjera të pejgamberit sallallahu alayhis salam, për të na tregu vlerën dhe rëndësinë që e ka femra. Mirë po, në këtë rast, për shembull, në këtë rast, kur njeriu respekton gruën e vet më shumë se sa nonën, e anashkalon nonën, kjo domethënë është një keq përdorim dhe një veprim i keq që nuk e pranon Islami. Ju dini shumë mirë se ardhja jon sebebi kryesor, shkaku kryesor është nona, nuk është dikush tjetër. Andaj edhe ndaj nonës domethënë kemi një obligim të theksuar dhe të veçantë në krahasim me prindin që është baba. Pa. Ashtu sikur se erdhi një njeri te pejgamberi dhe i tha, kujt i kam borx, kujt i kam hak pas Zotit edhe pejgamberit? Tha nona. Tha pastaj, tha nona. Pastaj tha nona e tha pastaj tha vjen baba. Domethënë tre obligime i kemi ndaj nonës, sepse nona i ka përjetuar gjitha vështirësitë me neve gjatë periudhës së shtatë xhanis, pastaj si foshnjë derisa kemi filluar të vetëdijsohemi dhe të vinë në një shkallë të pjekurisë. Shkurt, Hoxh, do të ndalu tek shenjat e mëdha të kiametit. A ka ndodhur ndonjëra prej tyre, në shenjë të mëdha? Jo, shenjat e mëdha ende s'ka ndodhur sepse nuk kanë përfunduar shenjat e vogla. Shfaqja e ujit në shkretir atje është shenjë vogël apo? Është prej shenjave të vogla, sikur se ka thonë pejgambesa, shkretirat do të rikthehen në xhelbrim. Në os. Domethënë në os. Ata kanë qenë gjelbrim, pastaj janë shëndru në thacir, dhe prej shenjave të kiametit, që është shenjë vogël, ata do të rikthehen. Domethënë ata nuk kanë qenë gjithmonë shkretira. Ata dikur kanë qenë, ka pas gjelbrim, prandaj edhe pejgamberi e ka potencu, ka thënë se do të rikthehen në gjelbrim. Dhe kjo është një prej shenjave të kiametit. Kalojmë tek Arianiti. Arianit? Për këtë temë, po, këta qef pak më u lidh, sepse është edhe një hadith që më ka intrigu dhe më ka shqu. Kureshtje është hadithi i Sunan Nabi Davud, numër 4294, i cili e përshkruan disa etapat të kësaj që sot njifën me gjuhë profesionale, geopolitika, apo për ngjarjeve të cilat ndodhin, i cili po e citoj pak këtu, thot Umranu Bejtul Mahdis, Harabu Jetrib. Harabu Jetrib është Medinë. Harabu Jetrib, Hurujë Melhama. Hurujë Melhama, Fithul Konstantinije. Fithul Konstantinije, Hurujë Dejjal. Çka do të them? Në gjuhën shqipe kjo i bie ky hadith, thënie profetike e pejgamberit tonë të dashur, i cili e shpjegon etapat që kanë me ardhë deri te dalja e Mesias Rem apo Dejjallit. Po, është me shkëlqimin e Jerusalemit, Bejtul Maktis, do të hiezohet, do të bje ndikimi i Medinës së sotme. Me rënien e ndikimit apo shkëlqimit të Medinës së sotme, do të pushtohet Konstantinopolja. Po, Stambulli sotëm. Atëherë